يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم عليكم السلام ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم شر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Dashur vëllezër, sonte do të vazhdojmë me një rregull tjetër kuranor. Allahu lartësuar thotë: Innahu men yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin. S'ka dyshim se ai që i ruhet Allahut duke kryer detyrat dhe bën durim, Allahu nuk do t'ia humbë shpërblimin mirëpunuesve. Ky është një rregull i madh në raportet në lidhjen e njeriu me Allahun, por edhe në lidhjet e njeriu me të tjerët. Ti ruhesh Allahut, do të thotë ti ruhesh zemrimin te Allahut, të kesh devocion, frikë. Të ruhesh Allahut duke zbatuar detyrat dhe duke u ruajtur nga haramet. Dhe të kesh durim, të bësh durim kur të bie ndonjë fatkeqësi. Të bësh durim të durosh në kryerjen e detyrave fetare. Të durosh dhe të frenosh veten nga haramet. Kushdo që tregohet i devotshëm dhe durimtar, do ketë shpërblim te Allahu i lartësuar, se Allahu nuk ka humb shpërblimin njerëzve mirëpunues. Qofse njeriu ndesh njerëz të cilët nuk ja vlerësojnë të mirat, punët, nderet, mos shqetësohet, se Allahu nuk e humb shpërblimin e njerëzve mirëpunues. A ke bë mirë? A e di Allahu që ke bë mirë? Kjo mjafton. Nuk ka rëndësi se e vlerësojnë të mirën, nderin njerëzit apo jo. Allahu i lartësuar u vlerëson punët të mirëpunuesve dhe i shpërblen. Ai nuk u humb punët të mirëpunuesve. Ky rregull kuranor, me të vërtetë kushdo që ja ka frikën Allahut, i ruhet zemrimit të tij për kryer detyrat dhe bën durim, Allahu nuk ka humb shpërblimin mirëpunuesve. Ky rregull kuranor është përmendur në kontekstin e tregimit të Jusufit alayhis salam. Allahu ka treguar për Jusufin alayhis salam në surën Yusuf, dhe duke folur për Jusufin ka përmendur edhe këtë parim. Dihet domthonë historia e Jusufit alayhis salam se si lindi smira ndërmjet vëllezërve të Jusufit dhe vllajt të tyre, Jusufit pra. Ata nga që vërenin se babai i tyre doshte më shumë Jusufin, bën një plan që ta zhdukin Jusufin alayhis salam dhe që babai i tyre të ushqente dashuri vetëm për ta. Smira i çoi deri në këtë plan të rënd. Dhe në fakt e morën Jusufin alayhis salam
e hodhën në pus, Jusufin a.s. E nxori shërbëtori karvanit, e nxori karvanin nga pusi, dhe vëllezërit e Jusufit ja shesin si skllav karvanit. Kështu bie në skllavëri Jusufi a.s. Bie në robëri. Nga i lirë bëhet rob. Dhe kjo është një sprovë e rëndë. Më pas, Jusufi a.s. blihet si shërbëtor, si sklav nga ministri i Egjiptit, dhe kur rritet bie në një provë tjetër. Gruaja e ministrit e joshi Jusufin a.s. për lidhje të falishme. Por Jusufi a.s. bëri durim dhe zgjodhi burgun në vend të veprimit të punës së turpshme. Njerëzit e devotshëm janë gatshëm që të vuajnë e të mos e kundërshtojnë Allahun, të mos e shkelin ligjet e Allahut të lartësuar. Jusufi a.s. zgjodhi vujtjen dhe jo veprimin e haramit, sepse gruaja e ministrit e vendosi midis dy mundësive. Ose do t'i përgjigjej lidhjes falishme me të, ose do të përfundonte në burg. Wala in lam yaf'al ma amuruhu la yusjananna wala yakuna min as-saghirin. Allahu thot në Kur'an se ajo tha, nëse ky nuk do të bëjë çfarë i them unë, do të burgoset dhe do të jetojë i nënshmuar, i nënshtruar. Qala rabbi as-sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayh. Por Jusufi a.s. ta Zoti im, për mua burgu është më mirë. Më pëlqen më shumë burgu se sa puna në të cilën më ftojnë ato. Po illa tasrif anni kaydahunna asbu ilayhinna wa akum min al-jahilin. Dhe nëse ti o Zoti im nuk do të largosh prej meje kurthin e tyre, unë do të anoj nga ato dhe do bëhem prej të paditurve. Jusufi çfarë zgjodhi? Zgjodhi vujtjen burgun kundrejt veprimit haramit. Dhe kjo është sjellja e njerëzve të devotshëm. Janë gatshëm që të vuajnë dhe të mos e kundërshtojnë Allahun. Nëse vjen me dy mundësive, të vuajnë apo të bëjnë haram, po të vuajnë më mirë. Varfëria apo ta fitosh pasurinë haram, më mirë varfëri. Më mirë të lësh fenë e Allahut apo të përfundosh burg, më mirë të përfundosh në burg. Më mirë të bësh punë turpshme apo të franosh veten dhe të vuash, më mirë të vuash, apo të bësh punën e turpshme. Pra sa herë që një njeri i devotshëm vihet mes dy mundësive, ose të bëjnë haram, ose të vuajë, zgjedh vujtjen. Nëse njeriu i dobët, njeriu që s'ja ka frikën e Allahut, i përgjigjet dëshirës së nefsit dhe vepron haramin. Allahu na ruaj. Jusufi a.s. më pas del nga burgu, del në pafajësia e tij dhe bëhet ministri i Egjiptit. Mori në dorë depot, menaxhimin e depove të Egjiptit. Interpretimi që i bëri ëndrës së mbretit që një interpretim i mrekullueshëm. Dhe mbreti e caktoi me detyrën si ministri i Egjiptit. Jusufi a.s. filloi të menaxhonte depot e Egjiptit në 7 vitet e bollokut dhe më pas dhe në 7 vitet e pastirës. Në Medjen ose në Palestinë ku ndodheshin vëllezërit e Jusufit dhe prindërit e tij, pllakosi varfëria, thatësira dhe zia. Detyrohen vëllezërit e Jusufit të vinin në Egjipt dhe të merrnin drisë. Por dihet që ata kishin kujdisur një plan keq për Jusufin. Ata i kishin munduar Jusufin. Ata i kishin hedhur në pus dhe i kishin shitur si skllav për ta ndarë nga jati. Smira i kishte shtyrë deri këtu. Tash më shkojnë, por nuk e dinin se kishin dhënë me Jusufin a.s. Shkojnë. Dhe
Jusufi a.s. kërkoi për tyre që të sillnin herën tjetër të vllajën e tyre, se nëse nuk do ta sillnin vllajën e tyre, atëherë nuk do t'u jepte më dritë. Shkojnë ke japi i tyre dhe bien dakord Jakubi a.s. që të çonte me ta dhe vllajën e tyre më të vogël Benjaminin. Dhe kështu shkojnë ke Jusufi a.s. Jusufi a.s. e mori vllajën e vogël dhe e futi në një dhomë vete. Dhe të tjerët në vete dhe pastaj i thotë: unë jam vllai jot, jam Jusufi a.s. Ti mos u shqetëso, mos u pikëllo. Pastaj Jusufi a.s. bëri planin që ta mbante vllain e tij në Egjipt. Dhe vendosi enën e mbretit, enën me cilën peshonte dritë, e vendosi en ari, e vendosi në pjesën ose në thesin, në ngarkesën e vllajt të tij më të vogël Benjaminit. Dhe pastaj dërgon zëdhënësin që t'i pyeste. Ato thonë që ne nuk kemi të ardhur për të bërë shkatrim në tokë, për të bërë punë të këqija. Ne jemi njerëz të ndershëm, kemi ardhur me marrë dritë. Sa po cili është dënimi i gënjeshtarit? Nëse ju gënjeni, cili është dënimi? Sa dënimi i hajdutit, sipas ligjit tonë, domethënë ligjit Jakubit a.s., ligjit Zotit, ishte që të burgosej, vjedhësi burgosej. Domethënë nuk ka qenë i njëjtë ligji i vjedhësit në të gjitha legjislacionet. Sipas legjislacionit të Jakubit a.s., ligji ishte që kush vjedhte të dënohej me skllavëri. Domethënë bëhej sklav i atij që e kishte dëmtuar, që i kishte vjedhur. Atëherë Jusufi filloi të kontrollonte ngarkesat e tyre, secili. Dhe në fund nxori nga ngarkesa, nga thesi ose ena e vllajt e tij. Edhe kështu do e bënte sklav vllajin, i do e mante në Egjipt. Ata i thonë që merr njërin prej nesh, sepse babën e kemi plak dhe ai e do shumë këto. Që merr njërin prej nesh me ti. Sa mos e thonë të Allah, nëse unë do ta bëj këtë gjë, atëherë jam i padrejtë. Kështu kthehen tek jati i tyre. Jati i tyre pikëllohet dhe më shumë. E humbi shikimin. Por tha, unë shpresoj se Allah do më sjell mua ata të dy. Më pas shkojnë përsëri. Shkojnë ke Jusufi a.s. Falamma dakhalu alayh. Shkojnë se kishin përsëri nevojë për dritë. Falamma dakhalu alayhi qalu ya ayyuha al-aziz massana wa ahlana ad-durr. Tan o madhëri, ne dhe familjen tonë në ka kap thasira dhe zhia, el qahtu el gjedbu, në ka kap thasira dhe zhia. Dhe ne kemi sjell një çmim të dobët, një vlerë dobët, jo si herët e tjera. Ujina bi bida'ati mizan fa'ufi lana al-kayla. Por than edhe pse ne kemi sjell një çmim të dobët, një vlerë të dobët, ti na jep drithën të plot, aq sa na ke dhënë në herët e tjera. Dhe na bëj mirë me pasurinë që të ka dhënë Allahu. Se Allahu i shpërblen ata që japin lëmosh që bëjnë mirë. Këtu Jusufi të erdhi keq për ta. Dhe ju tregoi drejt. Qala hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf wa akhihi id antum jahilun? A ju kujtohet çfarë i keni bërë Jusufit dhe vëllait e tij kur ju ishit paditur, nuk e dihet se kush janë përfundimet e gjërave, se smira ka përfundim jo të mirë, dhe se përfundimet e punëve dhe gjërave janë dorë të Allahut, dhe se Allahu e rrotullon gjendjen. Qalu a innaka la anta Yusuf? Tan atije Yusufi? Qala ana Yusuf wa hadha akhi.
se unë jam Jusufi dhe ky është vëllai im. Qala ana Yusuf wa hadha akhi qad manna Allahu alayna. Me të vërtetë Allahu na ka bërë mirësi, na bashkoi, mos i undam. Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin. Me të vërtetë kush i ruhet Allahut, i ruhet zemrimit të Allahut, i ruhet dënimit të Allahut dhe bën durim, Allahu nuk ka humbur shpërblimin njerëzve mirëpunues. Ky është rregulla. Kush ka devocion, frikë, i ruhet zemrimit të Allahut dhe bën durim, Allahu nuk ka humbur shpërblimin mirëpunuesve. Allahu s'ka për ta humbur shpërblimin, se Allahu nuk ka humbur shpërblimin mirëpunuesve. Allahu njerëz të devotshëm, njerëz të durimtar ka me i shpërbly, ka me i nderu, ka me i ngrit. Ata janë mirëpunues. Qalu tallahi laqad atharaka Allahu alayna wa in kunna la khati'in. Tan pasha Allahun, Allahu të ka favorizuar, ka ngritur mbi ne, ka parapëlqyer ndaj nesh. Ne kemi qenë fajtor. قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين. Nuk ka shortim për ju. Allahu ju fal. Allahu është mëshiruesi më i madh. Rregulli për cilin po flasim, flet për devocionin fetar dhe durimin. Kush bën durim, kush ka devocion fetar, domethënë i ruhet zemrimit të Allahut dhe bën durim, Allahu nuk ka humbur shpërblimin mirëpunuesve. Ç'është takwaja? Takwaja zbatimi i detyrave dhe largimi nga haramat. Kesh frikë Allahut, ti ruhesh zemrimit dhe dënimit të Allahut. Kjo është takwaja. Kryesh detyrat dhe të ruhesh nga haramat. Ç'është durimi? Të frenosh veten. Të mbash veten në kryerjen e detyrave. Të përmbahesh kur të bie fatkeqësi dhe të mos shprehesh pa kënaqësi, të mos tregohesh i paduruar. Gjithashtu, të frenosh veten dhe të mos bësh haramet, përmbash veten. Ky durimi, duron robi dhe nuk bën haramet. Këto janë dy gjendje të mëdha, shumë të rëndësishme. Devocioni, takwaja dhe durimi, sabri. Gjuhën arabe quhen takwa dhe sabr. Ti ruhesh Allahu duke kryer detyrat dhe të bësh durim. Bësh durim në kryerjen e detyrave fetare. Të bësh durim dhe të mos tregosh pa kënaqësi apo mos jesh i paduruar kur të bien fatkeqësi, dhe të bësh durim frenosh veten nga haramet, këto janë 3 llojet e durimit. Në fakt ne kemi ndjuar shpesh për takuan, devocionin fetar edhe për durimin. Po problemi është se ç'a lëm në praktik. Kur vjen puna për të treguar i devotshëm dhe për të ruajtur zemrimin e Allahut, njeriu dobësohet dhe bie në haram. Ose se kryen siç duhet detyrën fetare. Çështja është në praktik. A jemi të devotshëm apo jo? Edhe ke durimi, flasim për durimin, përmendim vlerat dhe frytet e durimit dhe e kuptojmë që është një gjë shumë e mirë, por kur vjen momenti për të bërë durim, a i bëjmë durim apo jo? Durim në kryerjen e detyrave fetare, për shembull falë namazin sabahut me xhamat në xhami. Të bëjmë durim, jemi durimtar kur na bien fatkeqësi, se njeriu flet për durimin, e pëlqen durimin dhe i vlerëson durimtarët. Në momentin kur i bie një fatkeqësi, tregohet durimtar apo jo? Apo e humb durimin dhe kontrollin? Dhe shpreh pa kënaqësi, e flet atë që nuk duhet me fol dhe ankohet. Kur është fjala për haramet, me duru dhe me frenu veten, mos me bëj një haram, mos me dëgju muzikë, mos me rrit bixhoz, mos me shoqëru me femrat, mos me bëj moralitet, mos me gënjyer, me frenu veten. Ky është një kufi që ka caktuar Allah dhe nuk bën me e te i kalu. Kur hap interneti me frenu veten, mos me pa njeriu pamje të shumtuara, të këqija, të turpshme, mos me pa filma, telenovela, gjëra të këqija, apo dhe pamje pornografike nëpër internet e nëpër celular. Allahu na ruaj. Me besimtar frenon vetë, sidomos kur është vetmi, ku nuk e shikon kush.
Vërdurim do thotë ta frenosh veten në këtë moment. Por durimtarët të devotshëm, durimtarët janë pak. Ajeti i Kuranit ka përmendur devocionin innehu me yattaqi wa yasbir, devocionin do të ruhesh. Të ruhesh zemrimit të Allahut dhe dënimit të Tij duke kryer detyrat, kjo është devocioni. Ka përmendur durimin. Ka thënë dietarët se në këtë mes kur përmenden devocioni dhe durimi bashkë, devocioni bën fjalë për kryerjen e punëve të mira, detyrave. Ti ruhesh Allahut të kryesh detyrat. Ti ruhesh zemrimin të Allahut të bësh detyrat fetare. Kurse durimi do thotë frenosh veten nga haramet. Ta përmbash veten dhe mos bësh harame. Fjalën harame e kuptoni, gjunahe. Gjunahe, shembull jo robi muzikë, shoqërohet me femra, veçohet me femra, immoraliteti, gënjeshtra, pijet alkolike, bixhozi, lojrat e fatit, pamjet e turpshme për celular, telenovela e kështu me radhë. Ta ruajnë veten robi dhe të mos bëjnë harame, të mos bëjnë gjunahe. Ky rregull kuranor, shpërblimi, domethënë durimi dhe devocioni dhe durimi. Kush tregohet i devotshëm, ruhet dhe bën durim, do marrë shpërblim nga Allahu, sa Allahu nuk ka humb shpërblimin mirë punuesve. E sollu me tregimin e Jusufit alayhis salam, Jusufi alayhis salam u bë skllav bëri durim. Pastaj ran burg bëri durim. Eftoi grye e ministrit për marrëdhëniet palishme edhe bëri durim, nuk u përgjigj. Dhe kjo gjë mjaft e rëndë, do ta përmend pak më pas inshallah taala se durimi në këtë kushte është edhe më i rëndë se durimi kur robi i bie fatkeqësi. Derisa Allahu në surën ngriti dhe i dha mirësitë më dha. Ky rregull kuranor mund vihet në zbatim në shumë gjëra, dhe unë po përmend disa gjëra. Jusufit alayhis salam i ran dy lloje padrejtësish. E para padrejtia që i bën vëllezrit. Padrejtia që i bën vëllezrit, të cilët e shiten si skllav. E hodhën pusë dhe e shiten si skllav. Nga gjendja e lirë përfundon në gjendje skllavi. E dyta, padrejtia që i bëri gruaja e ministrit, e cila e dënoi me burg, e vuri mes dy mundësive, të zgjedhte, ose marrëdhënie falishme, ose dënim me burg. Dhe Jusufi alayhis salam zgjodhi dënimin me burg. Padrejtia e parë i ra fatkeqësia e parë nuk varri nga vullneti i Jusufit. Nuk e pyetën vëllezërit se do të hedhin pusë apo jo. E hodhën pusë pa e pyet. Dhe gjithashtu dhe skllavëria, nuk e pyetën vëllezërit nëse doshte të bëhej sklav apo jo, por e hodhën domethënë e shitën si sklav. Padrejtia e parë dhe fatkeqësia e parë i ra me caktimin e Allahut dhe nuk vare nga vullneti i Jusufit alayhis salam. Ndërsa padrejtia e dytë, e cila u shkaktua nga domethënë të cilën e ushtroi gruaja e ministrit, në fakt vujtja e dytë, pra le të themi me shprehje tjetër, që zgjedhja e Jusufit. Se gruaja e ministrit e vuni të zgjidhte. Ose marrëdhënie të palishme, ose vujtje në burg. Dhe Jusufi alayhis salam zgjodhi vujtjen në burg. Dhe e thashët e më përpara se njerëzit e devotshëm kur vihen mes dy mundësive, ose të bëjnë haram, ose të vuajnë, po më mirë të vuajnë. Dhe mos zemrojnë Allah. Këto e bën njerëzit që kanë frikë Allahun, që janë rrugën e Jusufit, në rrugën e profetëve të Allahut, me të krye të dërguarin tonë Muhamedit alayhi salatu wassalam. Durimi i Jusufit alayhis salam në rastin e dytë, kur vuajtjen e zgjodhi vet,
është më i mirë se sa durimi I tij në rastin e parë kur vujtjen nuk e kishte zgjedh vetë, po I kishte rënë me taktimin e Allahut subhanahu wa taala. Durimi në rastin e dytë është më I mirë. Dhe durimi në rastin e dytë është më I vështirë se sa durimi në rastin e parë, se kur njeriu I bie fatkeqësi, ja thon ta përmbajmë vetë. Mos prej fatkeqësi. Me u kënaq me taktimin e Allahut është edhe më mirë. I ka rënë robi, s'ka qenë nuk vare nga vullneti I tij. Nëse në rastin e dytë të bësh durim dhe të pranosh veten është edhe më I vështirë. Në rregull vëllezër. Në kohën ndër shekuj kanë vuajtur muslimanët për zbatimin e fesë së Allahut të Madhëruar. Për shembull, profeti dhe shokët e tij vujtën dhe u detyruan që të linin vendet e tyre dhe të shpërnguleshin në Medinë. Përndiqeshin dhe u vun mes dy mundësive, o të linin fen ose të vuanin. Të vuanin fyrje, sharje, rrahjen, përgjakjen, madje dhe vrasjen si Sumeja dhe Jasiri. Shpërnguljen, lënien e vendit, lësh vendin, nuk ke pasuri, ke shtëpi, ke tregti, ke farefisni, ke të afërm, ke familje, e le. Për çfarë? Për hir të Allahut. Kjo vëllezër kur gjë e lehtë. Është një hap I madh. U vun mes dy mundësive. Çfarë zgjodhën? Zgjodhën vujtje. Për hir të Allahut. Zgjodhën e bë durim në vujtje edhe të mos me elon fenë Allahut të lartësuar. Kështu veproi profeti dhe shokët e tij. Meqë durimi I tyre është I ngjashëm me durimin e Jusufit në rastin e dytë dhe jo në rastin e parë. Ky lloj durimi është më I rëndë se sa kur bie fatkeqësi. Kështu që kur muslimoni vjen mes dy mundësive, o të lënë fenë e Allahut, ose të vuajë, dhe zgjedh që të vuajë, durimi I tij është në format më të larta të durimit, dhe durimi I tij është më I mirë dhe ka një shpërblim më të madh se ai që bën durim kur I bie fatkeqësi. Kur bie fatkeqësi, robi ka nga shkoj. Patjetër duhet të bëj durim. Dhe kush nuk bën durim rast fatkeqësia është me të vërtetë njëri I lig. Ktu lind një pyetje tjetër. Çfarë është më e lehtë? Me bë durim kur je në kushte të vështira apo me bë durim kur je përpara në kushte bollëku, mirëqenie, mirësie dhe ke gjitha mundësitë me bë harame. Imoralitet, kamate, pije dense, droge, duhone, gjitha. Durimi në rastin e dytë mund të jetë dhe më I vështirë. Këtë gjë mjaft vëllezër musliman nuk e kanë të qartë. Mendojmë në fjalë se me zbatu fen kur je në kushte bollëku, rahatie dhe mirësie dhe ke gjitha mundësitë me bë harame, është më e lehtë. Sesa kur je në kushte mundimi dhe vështirësie. Në fakt, ka njerëz që po të jetë në kushte sprove dhe mundimi e respekton fenë, ruhet. Po që në një ambient ku ka mundësi, pare ka, mundësi për drogë, mundësi për duhan, mundësi për pije dense, mundësi për kontakt me femrat në mënyrë të palikshme, I ka që. Shkrihet, nuk bën durim. Dhe kemi ngjuar për njerëz të cilët e kanë respektuar fenë kur kanë qenë në Algjeri, në Libi dhe në vujtje në sa vende arabe. Kur kanë shkuar në mes të Evropës, ku I ke gjitha gjërat, të jep paran dhe të krijon mundësinë me e shfrytzuar haram. Sa të dush me bëj moralitet, me pi drogë, me konsumu pije dense, me pi duhan, me I bë gjitha qefet. Në Evropë I ke gjitha paturësitë dhe me lehtësi të madhe. Janë shkri. Domethënë kanë duru mbase burgun, ose vujtjen, ose mjerimin, ose varfërinë kur ka qenë vendet e tyre dhe kanë respektuar fenë.
Në kushte bollaku shkrin. S'është e lejet me bë durim. Në kushte mundimi, në kushte bollaku dhe kështu që ne nuk kërkojmë mundim, varfëri dhe sprova vujtjes. Duhet I kërkojmë ato. Dhe në gjitha gjendjet duhet bëjmë durim. Por ama Allahu I bën punët me urtësi. Dihet se cila gjendje është më e mirë për robin. Se dikush thot, sikur të kisha më shumë, dhe pse Allahu s'ka dhënë më shumë, ti puno, fito me ndershmëri, dhe përpiqesh që sigurosh të ardhurën më mirë. Por nëse nuk ke në dorë, mos mendo keq për Allah. Se Allahu të ka privuar për diçka, për të dhënë gjë më të mirë. Ku e di ti? Mbase po të kishe më shumë, s'de përmbaje dot veten. Përballë haramit, drogës, alkoolit, sa njerëz për shembull janë dobët. Vihet përballë një forme, një fotoje, do psohet. Ka treguar një vëlla musliman. Prej Italie, erdhi pyeti ka stile. Kur kaloi thon rrugës së dalën ato femrat e këqija, dhe atje në Evropë, sa ata mahen sikur respektojnë drejtat e njeriu, të drejtat e femrës e kështu me radhë, po I kanë me miliona femrat në rrugët. Prostituta, të cilat shfrytëzohen ma keq se sklavet me sjet. Ma keq. Allahu na ruaj se sklavet kanë drejta dhe nuk lejohet me çneru sklavën. Sa atje, domthonë, prostitutat janë rrugët në gjitha shtetet e Evropës. Edhe thot ky vllai musliman, thot kur kaloj rrugës, thot nuk duroj dot. Edhe bien haram, zina. Si më e bën? Thash unë mos sik më të vëm. Sa vjen I keq. Unë e kishe mundësi se shkonte, punonte gjithë ditën, kur kthehej, mbas I harxhonte parat në haram. Allahu na ruaj, kanë mjaft njerëz të tillë. Çfarë problemi kanë, nuk bëjnë dot durim. Jusufi alayhis salam, jo vetëm që bëri durim, edhe nuk ra në zina në imoralitet, por kur u vu mes dy mundësive. Ose marrëdhëniet e paligjshme, ose burgun vujtjen, sa vujtje. Ma mirë vujtje, dhe mos me kundërshtu Allahun e lartësuar. Dhe Allahu I lartësuar e ngriti lart. Njerëzit rabbanijin, njerëzit e devotshëm, njerëzit e ruajtur, njerëzit e çiltër, njerëzit e sinqert, zgjedhin më mirë thot me vujtje sa me bë haram. Edhe për më mirë varfër dhe me pak se sa me punu një punë të pistë, pa ndershme dhe haram dhe me fitu shumë. Për këto mësime kemi nevojë shumë, sidomos të rit, sidomos pa martuarit. Kanë nevojë të madhe për këto. Kur sidomos kushtet e vendit ton, ka bollak, harami është sheshit, mundësit për të bënë haram janë të mëdha, këtu nevojitet durim dhe të përmbajtje. Kemi frikë Allahut, të ruhemi zemrimit të Allahut, dhe të kujtojmë faktin se Allahu s'ka me humbë punën e mirë të atij që ruhet. Kush ruhet ka me ja kompensu Allahu me mirësim dynjon dhe në ahiret. Innehu me yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Me të vërtet, kush I ruhet zemrimit të Allahut duke kryer detyrat dhe bën durim, e frenon veten dhe nuk bën harame, le ta di se shpërblimin e ka Allahu, se Allahu lartësuar nuk u humb shpërblimin mirë punuesve. Një aspekt tjetër. Ka njerëz që bien në sevda me fotot, me paraqitjen, që bien sevda me një femër. Po ndërkohë nuk mund martohet me ta. E kuptoni fjalën sevda? Sevda, dashuri. Ose për shembull lidhet pas një forme në internet, celular, që paraqitet një formë edhe pasionohet pas saj. Pasionohet pas një forme, pas një foto, pas një figure, pas një femre. Ka femra që pasionohet mas një femre, mashkull që mund pasionohet mas një mashkulli, domethënë ka devijime të ndryshme. Qofse njeriu I linin dëshirat të këqija në nefs, normale që njeriu duhet ruaj syrin. Se kush nuk e ruan syrin, se këta shafire domethënë shpjegojnë vetëm anët e jashtme të syrit që
Syri ka lidhje me trurin. Dhe domethënë përçohet një sinjal edhe kështu domethënë kapet forma, figura apo çfarë shikon, çfarë objektesh kap syri. Kurse ne e lidhim syrin edhe me shpirtin, me zemrën. Nëse njeriu hedh syt ke haramin dhe nuk e shmang shikimin, atëherë në zemrën e tij shkon një shigjet të helmuar. Ky është hadith i dobët në fakt, por ne shohim kuptimin e tij. Një pikë e zezë bëhet në zemër. Dhe mbase ky mikrob, kjo smundje, kjo dëshirë, zgjohet një dëshirë në zemër. Syri bën që të zgjohet dëshira në zemër. Edhe pastaj kjo dëshirë mund të fuqizohet, mund të zhvillohet, deri në atë mas sa njeriu nuk e përmban dot veten. Edhe turrës si i turbuar pas një femre, ose një femër pas një femre, një mashkull pas një mashkull, apo turrës si i turbuar mas internetit, formave paraqitur internet, ajsa një modër muslimane dikur merr telefon, thot burri im thot është i paaft seksualisht, për shkak se shikon në internet ose në celular pamje të këqija. Domethënë kanë dënim ta lloj njerëzish. Kanë dënim edhe në këtë botë, dhe jetën familjare, dhe në jetën bashkëshortore. I privon Allahu lartësuar nga mirësi për shkak se kanë lëshuar syrin haram, i privon Allahu nga mirësitë shumëta. Po ta dinte njeriu çfarë pasojash ka harami. Ata duhet ta kujtojnë këtë ajet Kuranit, dhe të frenojnë vetë. E para gjë duhet që se gjithnjë parandalimi i smundjes është më mirë se sa kurimi i saj. Të ruash vetveten dhe të mos zgjohet një dëshirë e keqe në mes, është më rahat, është më lehtë. Ma mirë më urrit. Mos me pa filmin e keq, telenovelën e keqe. Mos me lexu librin e keq. Mos me shkretu revistën e keqe. Mos me i pa pamjet e këqija në internet, në televizor dhe në celular. Mos me u hedh vështrimi femrave, nëse të hedh shkon shikimi ktheje në krahun tjetër. Por nëse njeriu se ka përmbajt veten dhe e ka lëshu shikimin, dhe o zgjuaj një dëshirë e keqe në zemër, dëshirë për lidhje të palishme me një femër. Dhe nuk mundet që me u lidh me to në mënyrë të ligjshme me martesë. Për mund të jetë martuar ajo, ose ajo nuk pranon, ose ajo nuk është as muslimane as kitabie. Si bëhen në këto kushte? Në këto kushte duhet që njeriu të tregohet durimtar. Të përmbajnë veten, të kujtojë shpërblimin e Allahut. Dhe shpërblimi i Allahut nëse të zaruaj veten do jetë i madh. Kanë përmendur se një muezin, të ka sjellë Ibn Qayyim, Allahu më shëroft, një muezin thirrte ezanin, hipte në minar xhamis edhe thirrte ezanin. Një ditë i bie shikimi ke komshia, bie një krishteri, komshia e xhamis, dhe i përqaf. Në vend që të shmangte shikimin, mos vazhdonte me shiku mo, vazhdoi të shikonte. E shikoj njerë, 2, 3, i hyrë në zemë. Vendosi që të thiste me to, hyri në bisedë. Mos i hyri në bisedë me to. Vendosi ta takonte. Shkoj dhe takoj. Dhe i propozoi lidhje. Ajo tha unë s'mund të lidhem me ty pa martesë. Po në rregull tha martohemi. Po tha nuk më lejon babë që të martohem me ty se ti je musliman, unë jam krishterk. Po tha çfarë duhet më bëj? Të pranosh fenë e krishterë. Në rregull tha. U boi krishter. Për të martuar me këtë fenë.
E kam përmendur pastaj domethënë, duke u ngjitur për ta rast, kishe ron, edhe kishe vdek. Humbi dynjon edhe ahiretin. Allahu na ruajt. E tretë. Aspekti i tretë. Mund ndodhë që njeriu ta kenë zili apo ta kenë smir. Ortaku nuk ketë zili dhe smir ortak. Tregtari. Kunata. Ose shemra. Edhe njeriu mund të ndohet, mund mundohet. I bie sprovë. Se kur tjetë ka zilit, ka smir përpiqet me të shkaktu dame. Që ti marrë mirat vetë dhe të privon ty. Nuk dojë që ti t'jesh ma përpara. Çfarë duhet me bënë të kushte? Të po durim. Dhe me kujtu është përvimi ma të durimtarve. Jusufi a.s. bëri durim. Vlezit e patën smirë, e ndanë nga jati, për Jusufi a.s. bëri durim. Kërë që në qofë se rogu, vrenë se njëzë dhe kanë smirë. Që duhet me bënë? Durim. Se ka me e ngritë Allahu subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu, nevojitë dhe durim ndaj qafirave. Allahu lartësuar në surën Ali Imran 3 vende. Ka përmendur në 2 vende durimin lidhur me luftën e Uhudit. Do të tasbiru të taqu, kur ka duke treguar për luftën e Uhudit ka përmendur durimin. Po in taqu wa tasbiru la yadurrukum kayduhum shay'a. Nëse ju do t'i ruheni zemrimit të Allahut, do t'tregoni devotshëm dhe do të bëni durim, juve nuk do t'u bëj dëm kurthi i tyre asgjë. Vela in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim posio. Nëse ju do të bëni durim. Dhe do t'jeni devotshëm, do t'u vinë me lajket. Si ndihmë. Në surën Ali Imran, gjithashtu nga fundi i saj, Allahu lartësuar ka përmendur se muslimanët do sprovohen, pasuritë e tyre dhe vetët e tyre, dhe do ngjojnë fjalë të këqija prej tharëve të librit dhe prej dhujtarëve. Pastaj ka përmendur Allahu lartësuar durimin. La tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira. Sen Allahu lartësuar, juve do të sprovoheni në pasuritë tuaja dhe në vetet tuaja, dhe do të ngjoni prej tharëve të librit dhe prej idhujtarëve fjalë që u lëndojnë, u mundojnë. ولا تسمعون من الذين أوتوا الكتاب أذى كثيرا. Por duhet të bëj durim. Nëse bëni durim, kjo është sjellja e tyre që janë të vendosur në çështjet e tyre. Fa inna dhalika min azmi al-umur. Kështu që në xhihad kundër shafirave, kur na mundojnë shafirat, kur vuajmë për shafirave, duhet bëjmë durim. Se Allahu lartësuar do i shpërblet durimtarët, do i ngrej durimtarët, do i jap atyre mirësi të shumta. Duhet të tregojmë devotshëm dhe të bëjmë durim. Nëse tregojmë të devotshëm dhe durimtar, Allahu lartësuar ka me na dhënë sukses, karshi i tharëve. Nëse tregojmë të devotshëm dhe durimtar, Allahu lartësuar do të na jap sukses, karshi i tharëve të librit edhe i dhujtarëve. Dhe ka me na ngrit Allahu lartësuar.
وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. Ka thënë Allahu në fundin e ajetit, nëse ju do të bëni durim dhe do të keni frikë Allahut, kjo është sjellje e atyre që janë të vendosur në çështjet në punët e fesë. Elus Allahun lartësuar që të na bëjë të devotshëm dhe durimtar.